Përshëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do të jem bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim këtu ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Kryeprokurori Aleksandar Lumezi nuk jep dorëheqje gjatë një konference për media ka bërë me dijes është caktuar prokurori i ri që do të merret me hetimin e listave të fryrat veteranëve. Ai paralajmëroi shumë shpejt finalizim të akt akuzës. Pjesëtarë të shoqërisë civile sot protestojnë për shkarkimin e Aleksandar Lumezit dhe veting në drejtsinë kosovare. Nga ana tjetër kryeministri Haradina i thotë se Les Blaha rrezikoi liberalizimin e vizave. Vetëvendosja akuzoi qeverinë e PSD ftoi seancë të jashtëzakonshme. Një vjet nga ndarja nga jeta e ish-kryeministit të Kosovës Bajram Recepi, një ceremoni për kujtimore u organizua ku kujtua jeta dhe vepra e tij. Roli i Recepit para dhe pas luftës u vlerësua lart nga përfaqësuesit politik e institucional të vendit. Për listat e veteranëve dhe skandalin në prokurori zonja dhe zotri, sot do të jemi gjerësisht në përcjellje të gjitha zhvillimeve dhe të gjitha reagimeve që kanë ardhur qysh nga terreni e më pastaj edhe në studion e Infomagazinës kur do të jem bashkë me zotin Genc Nimoni nga organizata Qohu dhe zotin Parim Olluri nga gazeta Insideri. Për edicionin e sotëm e lidhim mu me këtë temë dhe e nisim me paraqitjen në publik të kryeprokurorit të vendit Aleksandar Lumezi. Ai tha se nuk e ka ndërmend të jep dorëheqje, po që se një gjë të tillë nuk e kërkon këshilli prokurorial i Kosovës. Pas akuzave të rënda që kanë ardhur nga ish-prokurori special Elez Blakaj për rastin e fryrjes së listave të veteranëve të luftës ushtrisë lindtare të Kosovës, por edhe për involvimin në aferën Pronto. Lumezi bëri me dijes është caktuar tani më prokurori i ri i cili do të merret me çështjen e veteranëve. Ndjekim kronikën nga Lirdon Zeqiri. Nuk e ka ndërmend të jep dorëheqje, po që se një gjë të tillë nuk ja kërkon këshilli prokurorial i Kosovës. Kështu i është përgjigjur medjave kryeprokurori Aleksandar Lumezi, kur është pyetur lidhur me akuzat që ish prokurori Elez Blakaj ja kishte bërë atij në letrën e hapur lidhur me hetimin e listave të fryra të veteranëve dhe involvimin në rastin Pronto. Unë kam shqyrtuar këtë çështje dhe e kam marrë parasysh se nëse institucionet përkatëse të Republikës e Kosovës, përkatësisht Këshilli Prokurorial i Kosovës, të cilit unë japi llogari dhënie për punën dhe veprimet e mia, nëse ata vlerësojnë se kam shkelur ligjin ose kam dëmbar ndonjë veprim që është në kundërshtim me kodin etikës, atëherë do të pranoj se cilin vendim i cili vjen nga organet legjitime, por kurrësi nuk do të pranoj presionin e subjekteve politike. Lumezi bëri me dije se rastin e veteranëve të luftës do ta hetoj një prokuror i ri. Kreu i organit kosovar të ndjekjes, duke folur në një konferencë për gazetar, nuk e qartësoj emrin e pasardhësit të Elez Blakajt, i cili ditë më parë doli me akuzat të rënda kundër ti. Sot kemi vendosur që një prokuror nga prokuria speciale të vazhdoj me plotësimin e asaj akt akuze. Prokurori i ri angazhuar në misionin për ndriçimin e rastit të listave të fryra të veteranëve, sipas Lumezit, ka nisur më një herë punën e lënë në gjysmë nga Blakaj. Është caktuar prokurori i cili do ta merr, do ta trashëgoj këtë lëndë dhe gjithashtu është urdhëruar ekipi i zyrtarëve ligjor dhe i bashkëpunëtorëve profesional që t'i kryejnë veprimet të cilat kërkohen nga kryeprokurori dhe nga prokurori i rastit. Për më tepër ai ka treguar se shumë shpejt pritet edhe finalizimi i akt akuzës. Në një kohë shumë të shpejt do të ngrisim aktin akuzues dhe do ta dorëzojmë në mënyrë të rregullt, ashtu siç parashihet në dispozitat të kodit të procedurës penale, në kopje të mjaftueshme në gjykatën kompetente. Lumezi, sipas ish prokurorit Elez Blakaj, kishte bërë presion ndaj tij për shkak të përpjekjes për të intervistuar kryekuvendarin Kadri Veseli, lidhur me dyshimet e tij për fryrjen e listave me veteran. Por në këtë konferencë, kryeprokurori insistoi se një kërkesë të tillë kishte bërë mbi bazën e imunitetit që e gëzojnë deputetët e Kuvendit të Kosovës. Lidhur me këtë rast, ka qenë kryeministri i vendit i cili ka vazhduar të godas nga distanca Elez Blakaj, një prokurori special të Kosovës. Edhe kësaj radhe e ka quajtur hajn.
por ka bërë me dije se Les Blakaj me veprën e tij ka rrezikuar liberalizimin e vizave për kosovarët. Ai ka folur në takimin e qeverisë së Kosovës. Le ta ndjekim bashkë deklaratën e shefit të ekzekutivit. Shqoni, na ju siguroj një shen, na unë jam kunder që da që shekzan që nuk është veteran me qenë lista, po nuk jam që një qashtu që kom folë një hajnë, që a ishtë hajnë, edhe dini pëse është a i hajnë, për do që po thoi një është, jësë është. A ti njeri krejt kushtet e mujë që me kry punë e vetja kem dhanë, nuk është e vërtit që ka kërshni. Shdo përkraje, kryetarit qeverisë e ka pas, ja kem dhanë, zyrën teme, materje që i kom në dëshim, krejt landën ja kem dhanë. Nëse që kjo është kërshni, nëse që kjo është mohimi drejtësisë, nëse që kjo është pengim, po thot, kine parasysë, nuk qëndrojnë. Thonë është krejtësisht abuzim me të vërtetën. Është mashtrim, është rana, e që ka thonë. E kanë dy me marë krejtë falin që e kemi, jem detyru me vendosë kamera, kemë buhë kosta, kemë shkënzu pare, që më shkënduhë manipulim me lonë, edhe ja kemë dhënë të drejten, edhe për ditë tona, kanë najtë në zyre të kryeministit. Aty ku punojonë në katin tim, kanë najtë prokuror. Pak qeveri, pak shtete, din me respektu kaq mirë ligjin. Na e kemë bërë. Në fond, që ka ndohet? Që dhe rezultati ti, e ka gjujtë falin me spekulime publike. Po, kjo është një hajnë pre, kjo është profesionist. Një profesionist, unë jemë kohën e për procese ligjore. Nuk flasin profesionistët. Na jemi në proces me ma liberalizimin e vizave, na jemi në proces me bind bashkinë ndërkëmtare se kemë në rëmë dhe ligjë. Që këtë hajni, më nërë me thonë, na ka qitë në pikë pytje, gjenit, që me ma liberalizimin e vizave. Se ai po e konteston për një sistem ligjore. Ishtë dhe dhënë si UÇK-s dhe kryetari aktuali Këshillit Kombëtar të Nismë Social-Demokrate Jakup Krasniqi nuk mendon si kryeministri i vendit Tramush Haladina. Ai ka deklaruar se prokurori Dorheqo Eles Blakaj po thot të vërtetën në lidhje me veteranët dhe se shteti po dështon të mbrojë atë. Krasniqi, që ishte edhe zëdhënës pra UÇK-s, e ka shkruar në Facebook se Blakaj është një hero në mbrojtje të shtetit. Sipas tij prokurori që tha një të vërtetë dhe mund të kryqëzojmë dhe por ai nuk e pati gatishmërinë e Krishtit e as përkushtimin e Adem Jasharit. Në fakt, Blakaj sipas Krasniqit është një hero në mbrojtje të shtetit që ka shumë mundësi të falimentoj financiarisht. Ai ka thënë se UÇK-ja ka luftuar për shtetin e pavarur, sovran e demokratik dhe se prokurori po e mbron atë. Krasniqi më tej ka shtuar se nuk e frikson prokurori që e tha një të vërtetë, që e din të gjithë, por si që tha ai, deklarimet atyre që kanë përgjegjësi dhe marrin paratë shumëta për të mbrojtur shtetin nga mashtruesit e abuzuesit e ti. Nuk kanë të ndalur reagimet në skenën politike vendore lidhur me atë çfarë po ndodh në prokurorinë e Kosovës. Në lojën ose në goditjet në distancë Eles Blakaj dhe krye prokurori Aleksandar Lumezi ka qenë lëvizja vetë vendosit që ka thënë se kjo situatë dëshmon që shteti i Kosovës është i kapur. Ata kanë folur në një konferencë për media. Kanë qenë Glauko News dhe Albulina Aqiu. E ndjekim bashkë. Kur më qartë nuk ka qenë se drejtësia është e kapur nga politika. Rasti i kesë prokurorit Eles Blakaj është i mjaftueshëm për ta kuptuar këtë fakt. Kështu po thonë drejtues të lëvizjes vetëvendosje, të cilët të mërkurën dolën në konferencë për medje. Këtu kam për të bërë një thirrje për qytetarët. Ftojmë qytetarët e Republikës Kosovës dhe opozitën që të kërkojnë dhe të angazhohen për dorëheqjen e Haradinaj dhe për dorëheqjen e Lumezit. Haxhiu thot se letra e shkruar nga prokurori Blakaj tregon qartë se duhet ngritur zërin të gjithë. Aleksandar Lumezi nuk është krye prokurori shtetit, ai është shërbëtori i paqit, Veselit dhe Haradinaj. Sot duk është e rastishme sepse një jashtë pas luftës u pasuruan atë shumë dhe atë shpejt. E bashkëpartiaku i Haxhiut Glauko Njufca tha se ajo që po ndodh me Eles Blakaj tregon se në Kosovë ekziston një terror i pashembullt i pushtetit mbi drejtësinë. Prokurori special i Kosovës, ka ikë prej Kosovës, ka thonë që ka ikë prej Kosovës sepse ka marrë kërcënime, ka thonë që ka ikë prej Kosovës sepse shefi i tij takohet me kriminalet, edhe me takuzuarit, dhe ka thonë që kom ikë prej Kosovës sepse nuk kam ku marrë ku. Konjufca pohoi se në të gjithë sistemin shtetëror janë krijuar hallka të krimit, të cilat pamundsojnë të ketë shprehjes në vend. Prokurori Eles Blakaj, nga pozicioni...
ka reaguar lidhur me situatën e kriju edhe Partia Social-Demokrate, po ashtu në përmjet një konference për media ta kam bërë media se mbështesin protestën e shoqërisë civile që kërkohet shkarkimin i Aleksandër Lumezi dhe procesi i vetingut në sistemin e drejtësisë në Kosovë, për derisa PSD ka bërë media se ka iniciuar edhe një seancë të jashtëzakonshme të kuvendit të Kosovës, ku deputetët do të diskutojnë situatën aktuale. Ndjekim materialin bashkë. Skandali në prokurorinë e Kosovës bëri që Partia Social-Demokrate e Kosovës të ftojë seancë të jashtëzakonshme në kuvendin e Kosovës. Deputeti PSD-s Frashër Krasniqi tha se ka mbledhur 58 nënshkrime të antarëve të kuvendit të Kosovës, pas akuzave e kundër akuzave në adresë të ish prokurorit Eles Blakaj dhe krye prokurorit Aleksandër Lumezi. Partia Social-Demokrate sot kërkon një mbledhje të jashtëzakonshme nga kuvendi i Kosovës. Ne sot i ftojmë edhe parti tjera opozitare që të na japin nënshkrimet, ne kemi gati dhe shumë shpejt do ta iniciojmë brenda ditës sot. Duke folur në një konferencë për media të mërkurën pasdite, Krasniqi e cilësoi si kapje të shtetit ndërhyrjen e krye prokurorit të shtetit Aleksandër Lumezi në përfshirjen e krye parlamentarit Kadri Veseli si dëshmitar në rastin e listave të veteranëve. Aleksandër Lumezin, i cili pranon që ka thirrë një prokuror për me thonë pse ke ftuar për intervistë Kadri Veseli. Dhe thotë se këto ma lejon gjykata kushtetuese, mirë po ne do të kishim dashur me pyt zotrin Lumezi se a bëhet i njëjti veprim edhe kur thirrën deputetët e tjerë. E në anën tjetër, vetingu po shihet si zgjidhje për gjendjen aktuale në sistemin e drejtësisë sipas antarës së kryesisë së PSD-s Natyra Kuqi. Ne mendojmë që nuk mund të ketë shtet të së drejtës nëse nuk organizohet vetingu për vlerësimin e qytetarëve, gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Kosovës. Prandaj, PSD insiston në këtë proces dhe ka alternativë konkrete se si duhet funksionoj kjo. Kuqi gjithashtu bëri të ditur se mbështesin protestën që do të mbahet të mërkurën nga ora 18 ku kërkohet shkarkimi kryeprokurorit Aleksandër Lumezi. Ka patur reagim edhe nga kryekuvendari Kadri Veseli, por nga kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa lidhën me situatën e krijuar së fundmi me fryrjen e listave të veteranëve Kadri Veseli, i cili është përmendur vazhdimisht gjatë kësaj periudhe kohore, por edhe në reagimet e subjekteve politike opozitare ka kërkuar që procesi i hetimit të listave të veteranëve të shkojë deri në fund. Një gjë të tillë e ka kërkuar edhe Isa Mustafa, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës nëpërmjet të postimeve në rrjetet sociale në Facebook. Por çfarë po ndodh në qendër të qytetit? Pjesëtarë të shoqërisë civile kanë paralajmëruar një protest ku do të kërkohet pra shkarkimi i Aleksandër Lumezit, por edhe proces vetingu në sistemin e drejtësisë në Kosovë. Këtë protest do e ndjekim drejt për së drejti zona zotëri pas pak në ekranin e Klan Kosovës në gjatë edicionit sotëm të Infomagazines, por letë marim detaje se si do të organizohet ajo nga gazetari Liridon Zeqiri, cili është në teren. Liridon, çfarë po ndodh në qendër të Prishtinës, a është gati që të nisë protesta e pjesëtarëve të shoqërisë civile? Po kushtrim përshëndetje, unë gjendem tu në sheshin Zahir Pajaziti, prej ku është paralajmruar se do të nisë protesta e një grupi qytetarësh, të cilët kërkojnë dorëheqjen e prokurorit të shtetit Aleksandër Lumezi. Kur jemi diku afër 15 minuta derisa të nisë protesta, siç është njoftuar edhe zyrtarisht, këtu në sheshin Zahir Pajaziti veç ka nisur të grumbullohen një numër qytetarësh, janë tash për tash 10 veta që janë grumbulluar dhe veç i kanë bërë gati ato pankartat e tyre që planifikojnë të shpalosin në protest. Po ashtu, aktualisht vrejmë se në sheshin Zahir Pajaziti ka një shtim të numrit të forcave të rendit, që sigurisht janë caktuar për mbarvajtjen, për të përcjellë mbarvajtjen e kësaj proteste. Prej këtu, grupi i qytetarëve të cilët e ka organizuar protestën, do të shkojnë të zyra e prokurorit të shtetit dhe më pas për të vazhduar të zyra e kryeministrit, konkretisht para qeverisë Republikës së Kosovës. Këto janë informacionet që kemi tash për tash në këtë lidhje. Për çfarë do tjetër që do të ndodhë, ne jemi këtu prapë dhe do të kërkojmë linjën dhe do të lidhemi prapë.
Faleminderit shumë për detajet, do rilidhemi përsëri posaçat nis protestat, diku ka mbetur edhe 15 minuta, siç raportoi gazetari në terren Liridon Zeçiri, i cili do ndjek nga afër gjitha zhvillimet të përsëri të kon protestës të pjesëtarëve të shoqërisë civile që organizohet me kërkesë të vetme, në fakt me dy kërkesa, është vettingu në sistemin e drejtësisë, por edhe shkarkimi i kryeprokurorit Aleksander Lumezi. Kësaj teme do t'i kthehemi pas pak në studion e Infomagazinës Zona 23, kur do të jemi bashkë në analizë në studio me zotin Genc Nimoni, zotin Parimolluri për diskutuar pra lidhur me situatën e fundit të krijuar në sistemin e drejtësisë. Ne vijojmë për pak çaste me informacione të tjera. Qeveria e Kosovës ka ndarë 1.1 milion euro për sanimin e dëmeve të shkaktuara nga vërshimet në komunën e Suarekës. Ky vendim u marr sot në mbledhjen e rregullt të qeverisë. Është ministri i financave Bedri Hamza që ka treguar se propozimi i ministrisë së tij vjen pas shqyrtimit të kërkesës së komunës së Suarekës, e cila ka kërkuar nga qeveria qendrore që t'i dalë në dir. Propozimi i tij mbështetet unanimisht nga kabineti qeveritar sipas komunikatës që ka ardhur nga ekzekutivi. E kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, qëndroi sot gjatë ditës në Suarek, ku ka takuar kreun e komunës Bali Muharremaj. Ky i fundit ka kërkuar nga EKU që të ndihmojë ekonomikisht Suarekën për të përballur me situatën, pasi sipas vlerësimit preliminar, llogaritet që dëmet nga vërshimet janë mbi 6.6 milion euro, ndërsa Rukiqi u zotua se do të bëhet thirrje tek të gjithë për bashkëpunim në tejkalimin dhe sanimin e gjendjes pas vërshimeve. Shëshir Palushi, kryetari i Shoqatës së Bizneseve në komunën e Suarekës, tha se kanë ndarë 5.000 euro si simbolik fillestare për ndihmën e të dëmtuarve. Një vjet nga ndarja nga jeta e ish-kryeministrit të Kosovës Bajram Recepi. Një ceremoni përkujtimore u zhvillua sot për ndër të ti, aty ku morën pjesë përfaqësuesit më të lartë institucional dhe politik të vendit. Roli i Recepit pala dhe pas luftës u lërsua të jetë tepër i lartë. Detajet nga kronika. U bën një vetë që kur u nda nga jeta. Ndaj këtu në vendlindjen e tij në Mitrovicë, po përkujtohet ish-kreu i kësaj komune Bajram Recepi, i cili për një kohë ka mbajtur edhe postin e kryeministrit. E përveç familjarve në Akademin përkujtimore ishin të praneshëm edhe drejtues të lartë shtetëror. Ramush Haradinaj, që tash ka postin e dikurshëm të Recepit, foli për personalitetin e tij. Thirrje po të më shumë me thirrje të zakonshme. Sa nuk e ka bërë veten me u vetu, pa më parasysh që rëndë punë që e ka kryu thirrjet i ka pas krejt zakonshme, krejt normale, një njeri që s'ke mujt me di çfarë punë e kryu. Po duke një personit zakonshëm, komunikusë i zakonshëm, edhe për atyre që ju ka dhënë mundësi njerëzve me folë, me bisedu. Këtu u kujtua kontributi i tij edhe si mjek para e gjatë luftës. U kujtohet se Bajram Recepi, kur u ulmuan dhëmbët nga dora e erë të sërbisë, ishte 24 orë në dispozicion, duke i dhënë ndihmë në çdo dhëmbë të atëhershëm të cilët të u helmuan. Lutën e ushtrisë qendrore të Kosovës, angazhimi i tij datën para vitit 1998, kur e kemi pasë ushtarët e parë, për qartësisht qytetarët tonë, parë Lagusën, e tim Bajram Recepi, jo rastësisht, i cili ka shëruar plagët e luftëtarëve tonë. Ish kryeministri ka ndëruar jetë në Stamboll në moshën 63 vjeçar, pas qëndrimit disa mujor në koma për shkak të sulmeve në tru. Ish-kryeministri i vendit Bajram Recepi është përkujtuar edhe nga presidenti i shtetit Hashim Thaçi, duke thënë se ai ka lënë prapa vetes një tragjikimi të pasur si humanist, doktor i luftës, lider politik, kryeministër dhe bartës i funksionet tjera të larta shtetërore. Sipas tij Recepi do të mbahet mend për kulturën e lartë demokratike, shpirtin tolerant, frymën fisnike dhe modestinë njerëzore, si vlera që i reflektoi dhe i shpërndau me të tjerët qoftë para luftës, gjatë viteve të luftës së Ushtrisë Lindore të Kosovës, por në kohën e rindërtimit të Kosovës.
Në një zhvillim tjetër, veçojmë informacionin se lista sërbe ka vlerësuar se prifti Sava Janjeç, igumeni i manastirit të Deçanit, me deklaratë kundër vendit të tij dhe përpjekjet për të zgjidhur problemet në Kosovë me kompromis dhe dialog, pushoi si qeni një prift dhe u bë pjesëmarrës në jetën politike. Sipas listës sërbe, tani Dragutin Sava Janjeç është i zemëruar dhe i paknaqur sepse dikush guxon të kritikojë dhe të mohojë pikpamjet e tij politike. E Janjeç, i cili sfundmi ka qenë shumë kritik ndaj listës të sërbe, ka hedhur poshtë këto deklarime duke akuzuar pushtetin sërb, si në Serbi, ashtu edhe në Kosovë, se nëpërmjet një referendumi në Serbi po dëshirojnë të shkëpusin Kosovën nga pjesa tjetër e Serbisë si pas reagimit të ti të plasuar në për mediumet të sërbe. Listat e veteranëve dhe skandalin në prokurorinë e Kosovës, protesta e shoqërisë civile, reagimet politike deri tek kërkesa për një seancë të jashtëzakonshme të kuvendit të Kosovës. Pas pak do të jem bashkë me zotin Parim Molluri dhe zotin Genc Nimoni, këtu drejt për drejti në Infomagazin, mos e ndroni ekranin, kthehemi pas pak. Listat e fryrat veteranëve, skandalin prokurorinë e Kosovës, deklaratat që vinë kundërshtuese ndaj njëra tjetrës, por edhe një reagim i zëshëm mi spektrit politik vendor, sidomos ditëve të fundit, pra pas reagimit ose pas letrave të dërguar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës të ish prokurorit të Lez Blakajt. Një protest e pjestarve shoqërisë civile sot e paralajmëruar në qendër të Prishtinës, në studio në Infomagazines nuk kanë të ndalur as telefonat, por gjithsesi do flasim në detaje edhe do komentojmë në kohë reale gjithçka që po ndodh. Me Parim Mollurin dhe Genc Nimonin në studion e Infomagazinit. Mirëserdhët në studio. Faleminderit. Mirëserdhët gjatëm. Zotë Mollurin, do të nis me deklaratën e fundit të bërë nga kryeministri i vendit Ramush Haladinaj, i cili thotë se Elez Blakaj rrezikoi liberalizimin e vizave për kosovarët me atë çfarë bëri ditëve të fundit, ajo çfarë bëri është një denoncim publik i shumë çka, nisën nga krye prokurori dhe tek politikanët, por jo mbase edhe tek vetë Ramush Haladinaj. Komendioj. Ndoshta ky si rasti në total mund të ketë pasoja në liberalizimin e viza, pa a është fajtori kryesor Blakaj me veprimin e tina, nuk besoj që është Blakaj, por nëse prej këtyne veprimeve që ndodhen, po e shohim që e kemi një prokurori që i nënshtrohet politikanëve të fuqishëm, atëherë ka gjasa edhe që të rrezikohet liberalizimi. Tash nuk e di Haladinaj në çfarë forme ka thonë që Blakaj po e rrezikon. Në fakt deklaratë kryeministri është dashur me të qenë më i motor në dhënien e deklarata publike, që të cilat mund me u interpretu si presion publik mbi prokurorinë, derisa prokuroria mirë filli është për faqë që është e nënshtrunin dhe i politikanëve dhe pa i dhonë këta deklaratat publike. Tu e pas dy deklaratat publike të kryeprokurorit Aleksandër Lumezi që e pranaj që ka qenë indikuar nga zotni Kadri Veseli dhe zotni Besim Beqaj për me ndërmarë veprimet e tina. Kështu që na e kim... Mirë, ku e thoni këto? Ku e mirë një parasysh këtë kur thoni se aje ka pranuar se ka qenë indikuar? Sot konferencë për media e tha që i ka takuar, po, për mendimin, edhe për zotin Veseli ka thënë se ka një imunitet. Po, për mendimin po, tim, kjo i bjen që e ka pranuar, për shkak që në akt akuzën për dosjen e shefa janë edhe shumë të tjerë, ka ato Zenon Pajaziti, ka Arbenita Pajaziti, ka shumë të akuzuar, dhe pse bashkëpikërisht ishte zotni Besim Beqaj që e takoi kryeprokurorin Lumezi, dhe pse është dashur Lumezi me një farforme, me uqu pesh, mas ankesave të zotin Beqaj. Na kemi pas edhe protestat të njerëzve, protestat të një partije politike në rastin e të rastrit të Astrid Deharit, ku Leviza Vetëvendose ka po protestat mëdha duke kërku llogari nga prokurori rastit, edhe nuk e kemi pa një lumez që ka majt ndoshta s'po ku ta kemë prokurorin e rastit dhe nuk ka qenë aq i shqetësuar për kundërmbajtjes së protestave. Tash e kemi ne ndaj private, një takim shumë të shkurt, si pas përshkrimit që i ban Blakaj dhe Lumezi, ku Beqaj janë kohët që po akuzohet pa fakte dhe kemi krye prokurorin që mobilizohet dhe i ofendon prokuror e rastit që me hjek dhe i kërkon për me hjek zotin Besim Beqaj i pej akt akuzës. Duke pas parasysh
këtë rrjedh të fakte, unë mendoj që Lëmezi këto e ka bën në ndikimin e Besim Beçit. Dhe në rastin tjetër, ne po themi po ai po referohet imunitetit të zotit Veselit, po deputet nuk kanë imunitet për veprat penale që i kryen jashtë funksionit se deputet. Veseli e thët publikisht që ne i kemi fry, e pranon vetë që bashkë me politikanë tjertë kanë ndiku në fryrën e lista. E poshtë edhe në konferenzë dhe maherët, thoshtë që neve në vynë, mi intervistu dëshmitarë që janë të përshirë direkt në fryrën e lista. Po Veseli e thët në kuvend, thët ne kemi qenë të përshirë në fryrët lista, ne i kemi fryrë listat. Në nuk e di ku ka deklarat ma direkte nga një politikanë, e cili e thët publikisht, po, ne i kemi fryrë listat dhe që duhet me o intervistu. Te jetë të dyshim që kërëpukurori shqetsohet për ankesat e Veselit dhe Beçajt, edhe me një farforme, unë e shëtë që aj e ka pranu publikisht që se ka qenë ndikuar nga politikanët e... Po gjithës e ka thënë se nuk do jep dorëheqje, sot në konferencën për medje ka insistuar që nuk do të bëjnë një gjithë tjilë, po gjithës e këshili prokurorial i Kosovës nuk e kërkon një gjithë tjilë, për kundër një insistimi të gazetarëve dhe insistimi të një pjesët cilë të sot për pak qaste pritet njësim protestet në qender të Prishtinës. Ju, zotin një mojnë, si e keni parë gjithë këtë zhvillim nga paraqitjet e pare, pas të tek deklarimet dhe akuzat të ndërsjela. Po, fillimisht është ndalë të ato që përmenë, të deklaratat e kryeministrit dhe të vetë krye prokurorit. Unë mendoj që ajo që ka deklaru kryeministri Haradinaj do të thotë është skandaloze. Është skandaloze për faktin se e pakta që do të duhet të bënd të një kryeministër, do të duhet që të ofron të kushte të mirëfillta për punën e prokurorëve dhe jo të bënd të deklarata të tila si Peçpirek, do të hajnë pulash, pastaj i ikur gjatë luftes dhe këto janë në një forma apo një tjetër janë do të të kërcënime direkte të kryeministrit. Paramendoje njëse cili prokuror tash mundet me marë rastin edhe me përfaqësu dënjësisht dhe profesionalisht këtë akt akuzë. Në konferencën për media, kryeministri tha se ja ka ofruar gjitha kushtet prokurorisë dhe sistemit të drejtësisë në fakt për ta quar punën deri në fund. Dhe këta e kishte referuar edhe tek zoti Elez Blakaj. Nuk mendoj ashtu për shkak se vetë deklaratat e kryeministrit tregojnë do të thotë se politika është prezente do të tëtë në sistemin prokurorial. Do të tëtë nga prizmi jonë si organizat dhe unë e shumë si do të tëtë si kërcënim direkt dhe ndikim direkt i politikës në punën e prokurorisë. Të pjesa tjetër, të kjo letra e Blakajt dhe vetë deklarimi i krye prokurorit. Unë mendoj që krye prokurori Aleksandër Lumezi nuk ka dhonë përgjigje në pyetjen kryesore. Pse ka jap dorëheqje Elez Blakaj? Dhe të thotë, krye prokurori në përgjigjet e ti që i ka jo konsistente, nuk në ka bindë për këtë pyetje, dhe të thotë. Unë e shok të si defekt të jashtëzakonshëm profesional, dhe kjo i bie që, dhe të thotë, sistemi prokurorial është i brisht, mungon, dhe të thotë, profesionalizmi, dhe natyrisht që kemi nevoj të kemi... A se kështë në thonë këto përfaqësuesit e prokurorisë speciale, kur kështë në thonë që janë në arsye private që e ka gjetu të shkojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Fillimisht e kështë të thënë ashtu në deklaratën e ti, zoti Blakaj. Ne mund të diskutojmë edhe vendimin e zoti Blakaj që është shumë personal, për mos me qenë pjesë e prokurorit, sepse një prokuror duhet të jetë, në momentin që vendos të jetë prokuror, a i duhet të jetë mjaft i përgjegjshëm dhe duhet të marë parasysh të gjitha rrezikjet që mund t'i vinë. Ne këtë mund të diskutojmë pasaj është vendimi duhur i ti apo jo, mirë po në konsideroj që arsyet e ti që janë shpalos në letrën e dytë, të regojnë qartë azis se ka pas kërcënime, ka pas ndikime, ka pas pamundësi edhe munges të ofrimit e kushteve ndaj këti prokurori për me kry punën e vetë si duhet. Ja, kemi në pamje të drejt për drejt mbledhjen ose tubimin e qytetarve në protest në qendër të Prishtinës, shohim një numër të konsideruashëm, mbase nuk është këndi më i mirë për të vlerësuar se sa janë, por gjithsesi është një numër i qytetarve që i ka ndalë për të shprehur mlefin dhe paknasin e tyre protestën, pra në këtë formë qytetare dhe gjitha zhvillimeve në prokurorin e Kosovës dhe si pas organizatorve të protestës, si janë dy kërkesa, njëra shkarkimi i Aleksandër Lumezit, krye prokurorit aktual, i cili sot kishte hedhur poshtë mundësin që t'jep dorëheqje, një pastaj një veting në sistemin e drejtësisë të
Kosovës si një mundësi për të pastruar ose për të funksionalizuar një segment shumë të rëndësishëm kosovar që vazhdimisht edhe si pas raporte vendore për të ndërkombëtare është ballafaquar me probleme. Është një përpjekje e shoqërisë civile për ta shprehur mlefin e tyre, zotë Limon. Po, mendoj se nuk është vetëm organizimi i shoqërisë civile, është organizimi i disa qytetarëve, pastaj shoqëria civile ju ka bashku kësaj nisme. Unë mendoj se fillimisht ora pak është papërshtatshme me mëmojt në orat të 18, mirë po mirë që ka fillu kështu, rëndësishme është që të fillohet dhe mendoj që kërkesa duhet me qenë këtu mjaftë të qarta. Një ndër kërkesat kryesore këtu duhet me qenë gjithashtu edhe fakti që akt akuza, e cila tashmë pothuajse është ngritur, me mundësu kushte që ajo akt akuzë me u procedu, do të thotë, dënjësisht në gjykatë. Po kjo është shumë e rëndësishme, sepse një gjë të tillë e bëri krye prokurori me dijesët. A mund ngrihet një akt akuzë, a mund çohet procesi deri në fund me këtë problematikë që është brenda sistemit, sepse nuk është fjala këtu në fakt për individ që punojnë këtu, po shohim involvim të shumë fesht, zotë Lulli. Unë nuk pres që ky sistem prokurorial me çu deri në fund rastin e madh të mashtrimit me listat e veteranëve. Ne jemi dëshmitar të asaj që dhe rastet e vogla ky sistem prokurorial ka ditë me i dërgu në gjykatë, në duke dërgu argumentet të zbeta dhe duke hedhur më pas poshtë nga gjykatët dhe duke pasu edhe me munges të ankesave që është obligime prokurorve, kështu që onë nuk pres që ajo akt akuzë këtyrë e blakajt ka më plëtsu nga prokurorët e mbetur. Onë mënaj që ma shumë kanë me hupe energji në gjetin e mënyra për të mundësuar hedhin poshtë akt akuzës e sa për të aquar rastin dhe në fond. Ajo që ka në mësën, në mundësoj për me pa rasti blakajt, është një pasqyrë që ndoshta njerëzit që kanë qenë të prekun nga sistemi prokurorial vetëm veç e kanë ditur, por tash është informua dhe publiku për ndikimin e madhë politik mbi sistemin prokurorial. A i ka fajet edhe blakojn, më nejtë që dhe vetë zotë një blakaj nuk ka vëpru mirë në rastin konkret, për shkak që kjo i bje që në rastin e partë madhë që ka u thejë qaj si prokuror, po e shfrytëzon situatën, po e shfrytëzon rastin e madhë për një jetë më të mirë ti personale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qa do më thonë kjo? Kjo do më thonë që një prokuror i shtetit, sigur se edhe profesionet tjera, gazetarët dhe njerëzit e guximshëm, do të më i shku rastet dherin fund. Nuk mujna me kriju precedent të rastet kur njerëz e shfrytëzojnë rastet e mdoja për me kërku një jetë më të mirë jashtë vendit. Atër shtrohet pyetja, nëse blokaj ka vepru drejt, atër çfarë bëjmë na këtu? A do të edhe na me shfrytëzu një rast madh penal, me hulumtu fillimisht dhe më pastaj më lajmëru në ambasadat perëndimore për një jetë më të mirë atje. Mënej që... Mirë, a kjo nuk është qartësuar, a ka shkuar vetë vullnetarisht dhe në qfarë funë, mos ka marrë azil? A është deklaru që ka njësë punën, mësa e pashë. Shtoj bjenë që ka shkuar dhe për të punu dhe për të studiu atje. Që bjenë që po e zhvillon një kapitull 3 të jetës atje. Nuk është qartësuar nësë është marrë mbrojtje të qeverisë amerikane? Pa, i nuk e ka thonë këtë dhe nuk besaj që... Po, se shumë kush e ka iniciuar këtë dhe këtë diskutim, po të jutëm. Diskutum, për mëne e potencovat dhe ma parë qështjen e guximit të një prokurori, edhe kërë vendos me qenë prokuror. Fatkesisht, ajo që ka i mungon sët sistemit prokurorial, është fakti që kemi prokuror që ma shumë me shojnë pozitën e prokurorit si privilegj, si poshtet, si mundësi për me kry... Si përgjësi. Si mundësi për me kry shërbime për grupet e caktuara dhe për vete, sësa si përgjësi dhe mision të shajt për zbatimin e ligjit. Kjo fatkesia, por, të të që balëfaqohëm na. Të zoti Blakaj. Zoti Blakaj, në kushtet më të mira, do të duhej që me përfaqësua këtë akuzën dhe i në fundë. Dhe në momentin kur ka vendos me qenë prokuror, zoti Blakaj do të duhej që me llogarit gjitha kësimet që mujnë e jarë. Mirë po tashme ne nuk e dim, aj pak sa veç i ka shpalos arsyet të kresnimit dhe ne nuk e dim, nuk kemi në lëkurën e ti me e ditë se sa ja kanë kresnu familjen, se është në ndjej rezikum dhe se ka vendos. Mirë po shohim që ka njësër kjo parasitje e parë,
në këtë protest, nëse kemi zërin mirë, le ta ndjekim për pak çështën. Kjo protest nuk toleron asnjë formë dhune dhe ne distancohemi nga çfarëdo veprimi të dhunshëm. Kjo protest është piskoma e kësaj shoqënie kundër dështimit institucional me mbrojtje qytetarin e drejtë. Është protest kundër krimeve që po na bëhen para syve dhe tash 20 vjet po na cënojnë të drejtën për zhvillim ekonomik, të drejtën për mirëqenie sociale dhe kushtimisht e përfundimisht të drejtën për liri. Tash ju kisha ftu të gjithëve që më na u bashkangjit në marsh deri te zyra e kryeprokurorit. Ju lutem me përcjell pankarta, do të thonë vije në parë të njerëzve që janë me pankarta në dorë dhe prej aty mandej vazhdojmë prapë. Faleminderit. Po, këto ishin mesazhet e para, nëse kemi mundësinë që ta kemi në transmetim të paktën edhe atë lëvizjen e tyre drejt zyrës së kryeprokurorit. Pra është me vërshëllima një protest qytetare. Kemi kamerën drejt për drejt duke përcjellur edhe këtë lëvizje nga sheshi Zahir Pajaziti e më pastaj pra drejt zyrës së kryeprokurorit, dhe siç është paralajmëruar, nuk e di nëse do ndryshojë. Edhe tek zyra e kryeministrit të vendit, Ramush Haradinaj, lidhur me reagimin e tij të fundit. Kërkesa është të shkarkimi i Aleksandër Lumezit dhe sistemi i vetingut në ose vetingu në sistemin e drejtësisë kosovare si shpëtim i vetëm në një situatë të tillë. Janë këto pamjet që po i ndjekim drejt për drejti me pankarta dhe me flamuj dhe në mesajet të qarta, tri e të moshuar, një numëri konsideruashëm i atyre që janë bledhur për të shfaqur kundërshtim e tyre. Këtë vjelluri si duket protesta? Mirë, dhe pse tash në ora 6 personat konkret nuk janë në përzyri këjnë as Haradina, as Lumezi, por mirë si simbolik. Unë vjen mirë që ma në fond po dilet në rrugë për problemet që i prekin qytetarët e Kosovës dhe sikur se që kemi problemet të shumëta dhe me kompaninë KEC. Është mirë sa ma shumë të ketë të vetisim qytetarë dhe mobilizim për me protestu, sepse vetëm debati i hapur publik arrin mi përmirësu institucionet publike, sikur se në këtë rast që po diskutojnë për të mirat dhe të qijat e ish prokurorit Blakaj dhe për të mirat edhe qijat e prorëve të ti të cilët i ka akuzuar për ndikim politik. Ta vazhdojmë atë kombetën para se me u lidh me pamjet nga protesta, tek rasti i kulumtimit të listave të veteranëve mashtruese, po them që Blakaj kanë dashur me qenë shumë profesional në kulumtimin e tyre, ne kemi pa akt akuzën që është publiku në media dhe ato e shohim që të akuzuan janë i tërë komisioni për verifikimin e listave të veteranëve dhe gjithantarët. Të gjithantarët dhe një mashtrim kaq i madh në nivel republikan, në nivel nacional nuk mundet me përfundu vetëm me një akt akuzë ndaj një komisioni të formuar vitin 2017. Por, se ju keni pritur që të ketë edhe përgjegjësi politike me atë? Unë kam pritur që ose hierarkia e ushtrisë drejtare të Kosovës fakt që ketë mos i lënë anësh edhe komandantë e zonës dhe komandantë brigadë. Ta shtrohet pyetja ku është komandant Remi, pse nuk është pjesë e akt akuzës, a është hetu komandant Remi apo jo, është hetu zotni Limaj si komandant brigadë, është hetu zotni Samil Ushtaku. Tash kemi situata kur zotni Suleman Selimi dal ankohet se janë fry listat, a është hetu ai person apo jo. Tash prokurori pi akuzon komisionin e veteranëve që e kanë fry. Nëpse Suleman Selimi vështirë të ketë qenë involvuar pavarësisht të detyres, ti vështirë të ketë duke patur problemet në drejtësi. Se rritja numrit veteranëve është bon vit mas viti, prej pas luftës. Tash duhet me dhe përgjigje në pytjen, pse këj komision i formuar së vonin nga qeveria Kosovës, e fryon numrin dheri në 50.000-60.000. A ka qenë i detyruar, apo si cili për këtë një antarëve kanë marë rishvet. Tash, ne në rastin e verifikimit të listave ka ndodhë që ushtarët e kanë pasë obligim aplikuesit që me marrë dhe në nshkrimin e komandantit zonës e prorëve të ti. Ata kanë shku fillimisht të komandant Remi, e kanë marrë në nshkrimin e tina, kanë marrë në nshkrimin e përgjezve të zonës dhe e kanë dërgu në komision.
se do të më uvajsu vetëm antarët e komisionit dhe komandantët e brigadave, që ndoshta janë shumë më të fuqishëm politikisht dhe ekonomikisht se sa antarët e komisionit mbesin të pa akuzuar. Pa. Normalisht që këta duhet më akuzu, nuk po thamë për mi heqë për listës për akuzës, për shkak që në kryet ati komisioni kemi pas Agim Çekun, i cili ka qenë komandantit gjithë fine ushtarëve dhe e ka ditë natën nonën sa ushtarë ka pas. Ta që kemi Agim Çekun që në nshru një listë për 50.000 veta, kur a i ka pas rrëth 13.000 ushtarë nën komandë. Ta që shtohet pytja kush po e detyron Çekun me në nshru kësi lista falsë. Janë komandant e zonave që e detyron. Unë për atë arsye them që nuk është bën hulumtim i mirëfillt i rastit të veteranëve mashtruar. Po vëmendja po del pak sa e shkëputur në një situatë të tillë kur gjithçka involvohet, drejtësia padyshim edhe një proces që është vendosur në një pikpyetje shumë të thellë, në një mashtrim të madh, po quaj kështu se një mashtrim industrial. Mos po kalon vëmendja pak nga fryrja e listave të veteranëve tek problemet në prokurorinë e Kosovës, sepse edhe kjo mund t'i konvenoj dikujt fakt në një situatë kur veçma e kanë tentuar ta qojnë dheri në fund. Nuk diskutohet që edhe mund t'i konvenoj edhe ndoshta dhe ka diçka këtu. Ama për pjesën që veç u deklaru pajtona që këtu duhet të ketë një hetim të gjithë përfshirëshem dhe të këtë këti procesi. Unë e kam parë pjesës atë akt akuzës dhe nuk po ime komentu në detaje se kush është marrë në pyetje, kush jo, kush është hetu, kush jo, po ajo që kemi po është që është nisë një hetim shumë i mirë, është bërë një punë shkëlqyshme me hetimet nga Blakaj, edhe vetë kërë prokurori sot përkunder jo konsistencës në deklarimit e ti, sot deklaroj që akt akuza ka gogja prova të mjaftueshme që mundesoj një përfaqësim të mirë dhe një përfundim të mirë në gjykatë, do të akt akuza qëndran. Kjo është rëndësishme se qëndran dhe unë mendoj se nga këtu duhet të fillohet gjithçka edhe nëse ka bazë për me u zgjeru tutje, ajo duhet të ndodhë do mëzdoshmërisht. A mundet që këj presion i madhë, zotin Limoni, i madhë, hajtë për i madhë, se ka mundet jetë edhe më i madhë. Kjo është relative, po ta stopojo se ta nxjerë si përfaqet? Po kjo është vetë një fillim. Mune edhe i kësha pa veç një fillim, edhe do duhet ishte veç një fillim. Dhe kjo duhet të vazhdoj deri në logaridhanje. Logaridhanin nga të gjithë ata që janë të përfshirë në këtë proces. Kjo është një ndërraset, është ndërraset matë më dha të pas luftes edhe është sprovë për shtetin tonë. Nëse dojmë me pas shtetë ligjor edhe shtetë do të të sëdrejses, atër natyrisht që duhet me mundësu edhe me kriju kushte që me u kryu jetimet edhe me u procedu dhe në fund pa pengesa. Me këtë sistem aktual që është? Unë kam dyshime, nuk e dim hala se kush është prokurori i rastit. Ne monitorojmë sistemin prokurorial dhe nga përvoja ime dhe se ka prokuror jashtëzakonisht të mirë, mirë po që nuk kanë qenë shumë në mundësi për me vepru për shkak të personajëve të ndryshme aty do të të cilët, sidomos në pozitat menageriale. Unë mendoj që do të të janë një pjesë që janë prokurorë jashtëzakonisht e mirë, mirë po që nuk jo apet aqë mundësi, po janë një pjesë tjetër që natyrisht, ashtu që shë përmenë ma herët, nuk e shohin punë e prokurorit si do të të përgjësi, po shohin ma shumë si privilegjë, si pushtet, si rati, edhe si shërbim dhe të tjerve. Mira, duhet një proces vetingu me që veting po kërkohet nga këta njerës që kanë darë sot në qender? Në fakt është i domës dëshëm, për shkak që nëse e krasoj me të kaluën, me kohën kërë e Oleksi ka pas kompetenca ekzekutive në ngritjen akt akuza, ka qenë situatë më e minë. Me gjithatë, e Oleksi përkundër të metave të veta, ka ngritë akt akuza për njerës që kanë profil të fuqishëm ekonomik dhe politikë, ta është nuk janë bërë gati asë një vetë, ndoshtë nga shfëshizimi atë një kompetenca dhe jemi në një situatë ku ka protest qytetare këndër prokurorisë shtetit. A duhet me u shkarku Lumezi, Milaku dhe Isufaj, nëse këta shkarkuan atër, kush do t'i zavënsaj? Unë menaj që duhet proces i tërsishëm vetingu dhe ndoshtë ta mbikëshyrje e një trupe ndërkomtare që këta njerëz që janë në prokurorinë e shtetit mos me ilan me bën gabime në kuptuar faktin që mos me onë nështru ndaj politikanëve të fuqeshëm dhe multimilionerëve, si që është rosti i
zoti Besim Beqajt, një person me peshë politike dhe financiare, i cili e nënshtruan kryeprokurorin e shtetit. Për këtë arsye, mendoj që ende kemi nevojë për praninë ndërkombëtare në prokurorinë e shtetit. Ende këta kanë nevojë për epron për epron ndërkombëtar. Nuk janë përgatitur për me udhëhecë procese të rëndësishme si institucion vendor. Do ishte një model i Shqipërisë si një si një ide e mund të tash nëse analizojmë situatën, për shembull kemi pas rastin e Azem Sylës, një profil i lartë, një ish-komandant, një njeri i posën dhe me fuqi politike, e Oleksi e akuzoi për kështë përdërime të mëdha financiare dhe në momentin kur kaloi rasti tek vendoret, gjykata vendore mori vendim favorizues për ta. I kemi shumë raste edhe multimilionerë, biznesmen të fuqishëm që janë pjesë e rastit Tokov që ende nuk ka filluar asancat gjyqësore. Më thonë kemi, kanë kaluar në duar të prokurorëve vendorë dhe nuk hecin tutje. Kjo dëshmon që prokuroria në Kosovë nuk ka kapacitetet dhe nuk ka fuqi për me shty për para rastet e mëdha. Qëmë një pjesë e madhe e qytetarëve cilët janë ledhur këtu. Që kam pikpyrje serioze kush është kjo vajza që po fletë, po në gjithësë si. Dërë organizatorët, po në gjithësë si nuk po e një. Dhe... Po, edhe... Në të ndjekim për pak qaste. Në sot, që ku jemi, halo me plakën dhonë, trupe mendje, me varet hapna për eshna që në mungojnë, me kujtesin e ndrydhën të luftës, në heshin e mira viktimave të përdhunume gjatë luftës, dhe të dyrohme me dojnë në rrugë me kërku prap, liri. Nuk munemi me pranu kur gjoma pak. Dhe vendin tonë nuk e konsiderojmë të lirë kur shohim sa lirshëm e vjedhin ata politikanët tonë. Sa lirshëm ja shkatrojnë potencialit për zhvillim ekonomik dhe demokratik. Sa lirshëm e shesin, sa lirshëm e blejt të drejten e tyne me bëtë shka të dojnë. Sa lirshëm kërstojnë prokuror, sa lirshëm dështojnë me parandalu vrasje, sa lirshëm nuk japim përgjësi për kur gjo, sa lirshëm na ofendojnë publikisht, sa lirshëm na e shkatrojnë të armë. Nuk mundemi me heshtë! Nuk dëshiroj me pas faj për krimet e qeveritarve tonë. Unë nuk mundem me rane nivelin e diskursit kryeministrit, por jam e sigur që flas namë shumë qytetarve kur them, që nuk ja kemi borç për buzjen, ofendimet, hajnit e kërcnimet. Askuj! Një copës e asaj që arvëndodhët aktualisht në qendrën e Prishtinës, kërkesat drejt për drejta ndaj institucionëve, ndaj përfaqësuesve politikë që janë deklaruar së fundin ndaj kryeministit, ndaj kryeprokurorit, në një numër që këtu po shihet të jetë i konsiderueshëm. Po, prej asaj që shihet qartë dhe të thotë që ekziston vullneti qytetar, unë e përshpresoj kjo me u masivizu, natyrisht që sistemi i drejtësisë, ky prokurial ka nevojë për një sistem, për një vlerësim fundamental. Është bo kjo vlerësim në 2011, nëse s'ka boj, me atë procesin e emrimit dhe riemrimit, mirë po që nuk ka qeni njëjt. Nuk ka qeni njëjt, dhe realisht dhe aty është matë etika, performansa, pasta integriteti i prokurorëve dhe i gjyqësarëve, mirë po ka dalë të jetë me problemet të shumëta, dhe për këtë arsye kemi këto rezultate sëtë. Unë mendoj që duhet një sistem vlerësimi, gjithsesi për sistemin e drejtësisë, dhe se si duhet të jetë ai, duhet të mendojmë për modelet, a duhet të jetë tash vetëng i cili e matë dhe thotë integritetin e prokurorëve dhe të gjyqtarëve, profesionalitetin e tyne, performancën e tyne, unë mendoj që duhet t'i përfshijë gjitha këto. Duhet të mendojmë shumë se kush mund t'a bëjë këtë,
këtë sistem dhe të të vetingu. Edhe unë mendoj se është domosdoshme prezenca ndërkombëtare dhe duhet realisht të menaxhohet nga partnerët tonë kryesorë ndërkombëtar, përfshirë ambasadën amerikane, atë britanike, gjermane, dhe duhet mbështetet nga ata dhe të jetë shumë profesional. Sepse kemi prokuror të cilët dhe gjyqtar të cilët kanë probleme bazike, qoftë profesionale, qoftë të integritetit. Realisht në kushte normale, sistemi prokuror dhe gjyqësor kanë mekanizmat e matjes e performancës e gjyqtarëve dhe prokurorëve, mirë po ajo që del nga vëzhgimi ynë si organizat, është se këto mekanizma nuk kanë sukses. Nëse marrim vetëm në sistemin prokurorial në dy vitet fundit, ekziston një numër i vogël i prokurorëve që janë performu. Nëse këshim raportet e dy vitit të fundit, shohim se janë raportu aty disa takimet e tyre, janë raportu aty se ka, dhe thotë, janë majt një dhe takime, pasaj janë vlerësu 22 prokurorë, mirë po nuk të regohet për rezultatet, nuk të regohet se a meritën dikush të avancohet, a meritën dikush të shkakohet, apo si. Dhe thotë, të mënoj që kjo është edhe një problem tjetër bazik, që në kushtet normale do duhet me funksionu. Për shkak se nuk funksionon ashtu, atër duhet të vim edhe të procesi i një vlerësimi total të semi drejtësisë. Përveç listave të veteranve, në si përfaqë ka dalë edhe pjesa tjetër e aferës Pronto, në fakt është komentuar sot edhe nga krye prokurori e nisëm këtë diskutim, por mendoni se ky presion mund të çojë në fakt tek një, po e shoj kështu, tek konfirmimi i akt akuzës, dhe të shkohet më tutje në dënimin, për shkohet kështu të protagonizve, në një situatë të tilë, ose atyre që ndërlidhen në mënyrë të indirekt në këtë situatë? Hapat e drejtashëm të sistemit janë dekurajus, për shkak që vendimin e fundit e kemi prej gjykatës themelore të Prishtinës, që vendosë që rasti i Pronto mos me u trajtu prej departamentit për krimet Pronto, po me u trajtu prej departamentit përgjithshëm. Kjo një farë njërë simbolike të regon që nuk e shohen si rast të madhë dhe e trasojnë rrugën për hedhen poshë kësoj akt akuzë ose denimin me kosht që është bërë tash trendin në gjyqësinë kosovare. Për këtë arsye, këtu duhet një vetengje tërsishëm që nuk ka nevojë me humbë kohë në trajtimin e performancës së prokurorëve, në kuptimin e se sa janë të dëshëm, për shkak se këta janë shumë të dëshëm dhe të mençur, po problemi i tyre është që janë të korruptuar. Këtu duhet në mënyrë të shpejtë me u bë vlerësimi i integritetit tyre, e jo sikur hera të kaluar që është bërë vlerësimi performancës dhe se cili ka dalë mirë për shkak të aspekte procedurale. Ka vlerësim të integritetit dhe të etikës në procesin e kaluar. Po nuk është që është bërë mirë. Po si ishte vlerësuar ai atë? Nuk kishin kohë shumë ato. Faktikisht jo, ka pas unë me monitoroj procesin, e monitoroj po mënej sistemin gjyqësor dhe më të vërtet ka prokuror të mirë dhe gjyqtar të mirë. Po faktikisht në pozitat menaxheriale janë të vendosur do të thotë ma shumë prokurorë dhe gjyqtarë që do të të janë shërbim të klanën. Unë përreferuar në shefat të prokurorive, për shkak që nëse ishbon blersim adekuat i ty në ata, nuk do të shenë ka kaq pa integritet. Dhe pse do të tashme obosërish, ka lëzën që aji i kalumi nuk ka qeni sukses që. Po në menaj që duhet me obon nga një trupë ndërkëmtare, jo nga një trupë vendore, se përshkak që këta nuk mujnë me vlerësu njën i tjetërën dhe me kalu si herën e kalumën. Përshkak që tash kemi dhe rostet mëdoja në pritje, që është rosti i prantë, ne kemi posë debatin publik edhe maherët që Zotni Kadri Veseli ka qenë pjesë e përgjimeve të publikurat të dosja shefa dhe nuk është pjesë akt akuzës. Tash për delë që arsujo është përshkak që Veseli ka ndikim shumë të madhë në sistemin prokurorial. Të më thonë, nëse aftohet vetëm si dëshmitar, jo në cilësinët të dyshurit, atër prokuroria mobilizohet për me ndalu intervistimin e tina dhe është i paprekshëm dhe nuk gëzën askush me trajtu keqë Zotni Veseli. Tani e kemi rasin tjetër të madhë, po ashtu rastin e faljes e katër hidrocentrale për Kecin, kompaninë turke Kec, që edhe ato janë të duke e hotuar një numër i madhë ministra, që janë 5 në Mëzgabofsha, po ashtu është edhe Zotni Beqaj pjesë e timeve, tash shtrohet pytja nëse Lumezi vazhdo në tjetë në këtë pozit, a do të uleras prokurorit rastit që me hjek pej akt akuzës për rastin e Kec.
Arzdashët ftohet, Kadri Veseli da ka patur drejt, në fakt krye prokurori që e ka ndalur në një situatë të tillë, duke ju referuar imunitetit. Jemi krejt në fund të kësaj. Unë mendoj që deklarata krye prokurori të bjen desh, do të thotë nuk është profesionale, sepse ka të drejt me uftu. Gjykata, do të thotë gjykata kushtetuese veç ka jap vlerësimin e vet sa i përket imunitetit. Kjo jep të drejtë prokurorit me ftuar, në veçanti dikush si kryeparlamentari që deklaron se është interpretueshme kjo çështje fryrje të listave. Është interpretueshme nëse ka drejtë ose jo, por arsyesa ai thirret në imunitetin në drejtën e fjalës lirë në foltorën në kuvendin e Kosovës, nuk bëhet fjalë për vepër penale, sipas po është ngrit rast për atë punë. Do thot ka hetime për atë punë, ka akt akuzë tash për atë punë, dhe natyrisht që prokurori çdo gjë që vlerëson, që i kontribon hetimit të zbarës së rasteve ka të drejtë. Absolut. Ai ka imunitet funksional, do thot zoti Veseli aty për deklarimet që i bën politike, por në këtë rast natyrisht që nuk arsyetohet kjo sepse e ka dhënë vlerësimin edhe gjykata kushtetuese dhe plotësisht ka pas të drejtë prokurori me ftu. Dhe unë mendoj që këtu ka bë një punë të shkëlqyeshme zoti Blakaj. Do të thotë për këtë punë e fryrjes. Ndoshta edhe ka hetu pjesën e përfshirjes së vetë Veselit në këto caktimet e nuk e di se kum pa akt akuze në detaje, s'u më komentu për shkak se s'e kam pa. Mirë po, a është dashur me ftu në cilësinë e të intervistuarit apo jo, mendoj që është dashur me ftu. Madje e kryeprokurori gabon kur thotë që kërkon llogari realisht nga prokurori i rastit zoti Blakaj, sepse e keni ftuar në cilësinë e dëshmitarit zotin Veseli. Kjo është gabim nga ana e tij, sikurse që është gabim fakti se kërkon llogari për Besim Beçajin. Ajo është shumë shqetësuese se si i merr për bazë deklarimin e një të akuzuari si zoti Beçaj dhe kërkon llogari dhe përgjegjësinë nga prokurori tu. Zona Dodrin, do ta trajtojmë këtë çështje në vazhdimsi. Padyshim, jemi në fund të edicionit të sotëm të Infomagazinës. Protesta po vazhdon tek zyra e kryeministrit. Kam përshtypje se është nisur, nuk janë pamjet më të mira në botë në këto momente. Por falenderoj zotin Olluri, zotin Nimoni që ishit sot me mua në studion e Infomagazinës. Dhe natyrisht juve, zona zotri, ju mbetëm borxh për lajmin e fundit që nuk ka të bëjë me këtë çështje, por që është një rëndësie jashtëzakonisht shumë të madhe, është të gjendur një trupi pa jetë i një personi në liçenin e Badovsit, siç njofton portali i Klan Kosovës në këto momente. Sot rreth orës 15 është gjetur trupi i pa jetë i një personi në liçenin e Badovsit. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësja e policisë për rajonin e Prishtinës Flora Ahmeti. Policia bashkëmendimin e shpejt ka dalë menjëherë në vendin e ngjarjes ku është konstatuar vdekja e viktimës mashkull i moshës 45 vjeçare. Trupi i pajet është dërguar në obduksion. Policia ka iniciuar hetim lidhje me rrethanat e vdekjes së viktimës dhe po punon për ndriçimin e rastit më gjerësisht në edicionin qendror të lajmeve. Të orës 20 ne takohemi nesër në terminin tonë zakonshëm këtu në studion e Infomagazinës. Mirëmbrëmje të rrethuar.